Policia e qytetit të Brishës në Itali ka arrestuar dy shqiptarë, një minoren 14 vjeçar dhe një person tjetër 10 vite më të madh, me akuzën e trafikut të drogës të tipit kokain. Ata janë ndaluar në një automjet në zotërim të 14 vjeçarit, ku janë gjetur 6 kg kokainë ndarë në disa pako. Pas kontrollit në banesën e minorenit, janë gjetur dhe 9 kg të tjera kokainë, 3 kg për të cilave ndodheshin në çantën e shkollës së bashku me një peshore të vogël. Kokaina e sekuestruar llogaritet se do të sillte një përfitim prej 4 milionë gjysmë euro. 14 vjeçari ka lindur në Itali nga prindër shqiptar, punëtor të rregullt e të integruar mirë në jetën sociale bresciane. Familja duke se nuk kishte dieni mbi atë çka kishte bërë djali i tyre. Sipas hetimeve të policisë italiane, adoleshenti është shfrytëzuar si një hallk lidhse e trafikut të kokainës nga një organizatë kriminale trafikantësh. Pas marrjes në pyetje, minoreni shqiptar ka treguar se ka pranuar propozimin e bërë nga dikush për të mbajtur fshehur këtë sasi të madhe droge. Autoritetet italiane po hetojnë mbi anëtarët e tjerë të kësaj bande, që me shumë gjasa janë trafikantë shqiptar. Shqiptari tjetër i ndaluar 24 vjeç, ka rëfyer se është punësuar si korrier droge. Ndaj 14 vjeçarit shqiptar është lëshuar urdhri arrestit me burg pranë një qendre minorene të vuajtjes së dënimit në Brescia të Milanos, ndërsa 24 vjeçari është shoqëruar në burgun Kanton.